dashur miq, do lidhemi me 6 plus 1 Vlorën sepse kanë zbuluar një fakt interesant. Turistët kanë frikë nga Vlora, besi. Po, po pse? Për çfarë arsye? Ja ta zbulojmë. Kapriçot e motit, me sa duket kanë trembur pushuesi dhe turistët e huaj. E pra, që nga moti që i ka trembur atë. Që janë ta turistë fikacak këtu. Janë në numër më të pakët. Ata thonë se të tilla kapriçot e motit i kanë trembur turistët të vizitojnë Bregdetin. Kanë tmerruar atë. Via Bregdetare e Vlorës u thuaj se bosh. Po le të dëgjojmë mirë turistët se çfarë mendojnë vetë. Trumbe njerëzit nga shiu gjatë natës, gjatë orëve. Unë them se jo. Si jo? Së shti uaj kërë. Nuk influencën fare. E ndori bloftë. Le të dëgjojmë turistin e dytë. Nga Kosova. Kjo do trembet. Po pra, turistë. Ka trem do pak moti sos. Jo, as pak. As kjo se shtremur, e? Po kush i trem ta turistë atërë? Edhe ku një nga turistet që ka vizituar Vlorën është kafshuar nga qendë enda cak më një. Është kafshuar nga qendë enda cak, ore, shoke, more vesh. Pas ka qenë moti që i trem turistët atërë. Jo, ora, që lidhe ka moti. Dale se pas kemi dhe video. Duke qartë që turisti janë dishet nga qendë këm për këmbe. Për këmbe. Ullërimat e saj nga dhimbjet kam bledhur redh vetes. Smeshme. Disa qytetarë të gjendur në shëtitore në lungë mare. Ja. Ja, ca. Ja, turistja, e ngrë i qënë. E ngrë të morti a qënin. Ja. Komente live. Ja, qënë. Ja, qënë, sirin, si të pafajshme. Më shumë qënë se turist në lungë mare.